Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në lajmet qendrore këtu në ekranin e kanalit 7 ku ndër të tjera do të ndiqni. Gjykata e apelit lë në burg ish-kryetarin e bashkisë së Lushnjës Fatos Tushe, i arrestuar për korrupsion dhe shpërdorim detyre, pretendoi se ishte sëmurë. Tjetër aksident tragjik në Fier, një automjet del nga rruga për shkak të shpejtësisë, humbi jetën një vajzë 19 vjeçare, plagoset rënd pasagjeri. Opozita thot se Odir konfirmoi të gjitha denoncimet për zgjedhjet, reforma e ardhshme duhet të jap fund blerjes së votave dhe abuzimit me pushtetin. Nuk ndalen protestat kundër pasaportës së vaksinës në Itali, pronarët e bareve dhe restoranteve mbështesin tubuesit, jo diferencime mes klientëve. Vjojmë gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ish-kryebashkiaku i Lushnjës do të mbetet në qeli pasi gjykata e apelit nuk pranoi kërkesën e tij për lirim. Fatos Tushe kërkoi një masë më të lehtë sigurie me pretendimin se ishte sëmurë, por kërkesa e tij nuk u mor parasysh. Gjithashtu u la në qeli edhe personat e tjerë të arrestuar bashkë me Tushen të akuzuar për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Nuk ka liri për ish-kryebashkiakun e Lushnjës Fatos Tushe, i arrestuar me urdhër të SPAK për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Tushe do të vijojë të qëndrojë në qeli, pasi apeli ka rrëzuar kërkesën e tij për të dalë nga burgu. Masa arrest me burg është lënë në fuqi edhe për ish-vartësit e tij dhe dy biznesmenet, Ibrahim Lami dhe Bujar Murati, të arrestuar për favorizim në tendera. Ish-kryebashkiaku kishte kërkuar para pak ditësh lirimin nga burgu me pretendimin se ishte i sëmurë. Sipas tij, ai ishte alergjik ndaj ushqimeve dhe mjeku i ka rekomanduar të mos qëndrojë në ambiente të mbyllura. Tushe u arrestua në lidhje me një tender me vlerë 23 milion lek për rehabilitimin e një kanali ujitës në disa fshatra. Ky tender është fituar nga kompania Euro Alp SHPK, që kishte sjellë ofertën më të lartë, por më pas puna është kryer nga kompania e biznesmenit Ibrahim Lami, pasi sipas tyre kishin lidhje. Në përgjime u zbuluaj gjithashtu se Tushe abuzonte edhe me naftën pa aksiz, duke e dhënë djalit e një deputeti dhe një gazetari në Tiranë. Ish-kryetari bashkisë Lushnjës u shkarkua nga detyra me urdhër të kryeministrit Rama me njëherë pas arrestimit të tij. Një aksident i rënd ka ndodhur në mbrëmjen e të martës në Fier, ku po pasoi humbi jetën një 19 vjeçare. Nga përplasja e automjetit mbeti i plagosur dhe një 21 vjeçar i cili ishte pasagjer. Shkak e ngjarjes dyshohet shpejtësia e lartë. Një 19 vjeçare humbi jetën në një aksident rrugor në bypassin e Fierit orët e vona të së martës. Ngjarja ndodhi në afërsi të fshatit Poja në rreth orës 22:35, ku një automjet tip Benz humbi kontrollin dhe doli nga rruga. Nga përplasja e fort, mori plag të shumta në trup shoferja 19 vjeçare Jessica Mjekra, si edhe një 21 vjeçar që ishte pasagjer në mjet. Ata u transportuan me urgjencë, por 19 vjeçaria ndëroi jetë rrugës për në spital. Ndërkohë, i dëmtuari tjetër ndodhet nën kujdesin e mjekëve të Fierit. Shkak për aksidentin dyshohet se u bë shpejtësia e lartë. Një makinë Ferrari me targa gjermane u bllokua nga policia e Fierit pasi po lëvizte me shpejtësi 231 km në orë. Mjeti luksoz u ndalua në bypassin e qytetit ndërsa u arrestua shoferi. Ai është një shtetas polak i cili ju paraqiti punojësve të rrugores një leje drejtimi të falsifikuar. Hetimi i mëtejshëm zbuloi gjithashtu se për makinën nuk ishin paguar siguracionet në shtetin gjerman. Policia ndërkohë gjobiti shoferin polak edhe me 80.000 lek për te kalim të shpejtësis. Tymi dhe era e keqe nga djegja e plerave në fushën e madhe të mbeturinave në Fier kanë krijuar shqetësim të banorët e zonës, por autoritetet thonë se janë marrë masat pavarësisht se neutralizimi i flagëve ka qenë i vështirë. Prej dy ditësh, fusha e mbetjeve urbane në mbrostar të Fierit ndodhet nën pushtetin e flakëve. Si pasoj e djegjes së plehrave, e gjithë zona është përfshirë nga re të dendur atymi dhe aroma e keqe. Si pas autoriteteve pavarësisht se janë marrë të gjitha masat, neutralizimi i flakëve ka qenë i vështirë. Ne kemi marrë të gjitha masat, bashkia Fierit është e tërë angazhuar
për fikjen e zjarrit, të tërë mjetet e bashkisë së Fier dhe jo vetëm. Janë të tërë të angazhuar për fikjen e zjarrit, vatrave të zjarrit dhe për të menaxhuar situatën. Po e bëjmë me mbulimin me dhe të vatrave të zjarrit, si e vetmja mundësi, pasi vetë mbetjet gjenerojnë gazra metane që janë shumë të rrezikshme dhe marrin flak vetë vetiu dhe është e pamanazhueshme situata në këto kushte. Fusha e mbetjeve në Fier shtrihet në një hapësirë prej 6 hektarësh. Në këtë vend depozitim, veç plehrave të qytetit depozitohen edhe ato të zonave përreth. Ndërkohë, inceneratori në këtë qytet nuk është vënë akoma në gjendje pune. Zjarret masive kanë përfshirë edhe pyjet në fshatin Tragjas të Vlorës. Flakut u përhapën me shpejtësi duke shkrëmbuar sipërfaqe të mëdha me kullota, madje rrezikuan edhe jetën e zjarrfikësve. Një vatër zjarri u aktivizua këtë të mërkurë në pyllin e fshatit Tragjas të Vlorës. Flakët, ndihmuar edhe nga era e fortë, u përhapën me shpejtësi duke djegur një sipërfaqe të konsiderueshme kullote e shkure. Mungesa e rrugëve dhe terreni i thyer malor u vështirësoi punën forcave zjarrfikse, të cilet prej orëve të parë të mëngjesit u përballën me flakët. Ikni, ikni se u erdhi kokës. Ndonse pas në fikse zjarri në duar apo mjetet e tjera ndihmëse, efektivët rrezikuan jetën e tyre pasi e neutralizuan vatrën e zjarrit me mjet rrethanore pas disa orësh. Zjarrvënia sipas autoriteteve dyshohet të ka qenë e qëllimshme nga barinjtë të zonës. Deri më tani në qargun Vlorë janë ndjekur 200 hektar pyje me kullota e pisha. Lagja e re 5 maj në Tiranë po merr formë dhe tashmë pallatet e para janë në fazën e përfundimit. Kryebashkiaku Veliaj dhe ministri i Rindërtimit inspektuan punimet dhe premtuan se shtëpi do t'jen gati qershorin e vitit që vjen. Këto pamje janë të lagjes së re 5 maj në Tiranë që po ndërtohet për të pastrehet e tërmetit. Kryetari i Bashkisë Rion Veliaj së bashku me ministrin e Rindërtimit Arben Ametaj inspektuan punimet që sipas tyre po kryhen me cilësi dhe kanë ecur me ritme të shpejta. Unë ndjek kantierët në Tiranë, edhe më vjen mirë që shoh që në një kantier publik është punuar me më shumë shpejtësi dhe cilësi se në një kantier privat. Kjo është dita me natë, nuk mendoj kur që shteti mund punon dhe kaj shpejt, apo me këtë loj cilësie. Dhe e ka zilit çdo kantier privat, që për gjithë qytetarët nuk po bëjmë ndërtesat publike të fundi viteve 80, ku me materiale dobta me cilësi dobët pune, ishin viktimat e para tërmetit, ato i doj ndërtesash. Po punohet me shumë cilësi e shumë shpejt. Si pas premtimeve, lagja e re do të pres banorët në pranverën e vitit tjetër. Besoj që në maj qershor të vitit tjetër, bashkia do filloj me prioritetin e familjeve në nevojë dhe pastaj me një mënyrë ndoshta me short për t'i alokuar pallatet 1+1, 2+1, 3+1 për qytetarët e dëmtuar nga tërmeti. Para shumë muajsh na thanë keni rendera, keni 3D. Sot praktikisht kantierët janë të materializuara në fazë të avancuar dhe nuk është më as shpresë as besim, por thjesht një numërim mbrapsht për qytetarët për ditën që do të hynë në këto kantiere. Lagja e re është projektuar nga arkitekti i famshëm italian Stefano Boeri. Në të do të strehohen 11.000 banorë. 18 magistrat janë në proces hetimi disiplinor dhe mbi 3.900 ankesa po shqyrtohen nga inspektori i lartë i drejtësisë. Këto janë të dhënat zyrtare që nga nisja e punës së institucionit në shkurt 2020. Zyra e shtypit bën të ditur se bëhet fjalë për ankesa të patrajtuara, ankesa të shqyrtuara pjesërisht apo në faza fillestare të verifikimit. Nga këto dosje ka nisur edhe procesi i hetimit dhe procedimit disiplinor për 18 gjyqtar dhe prokuror në Elbasan, Vlorë, Dibër, Tropoj e të tjerë. Problematikat kryesore që janë vërejtur kanë të bëjnë me lirimet para kohe me kusht, zvaritjen e hetimeve dhe shkeljet e rënda të etikës. Opozita ka ngulë se raporti i ODIR konfirmoi pretendimet e saj se 25 prilli ishte një masakër elektorale. Ojert Bylykbashi renditi gjetjet e raportit nga blerja e votave deri tek abuzimet me burimet shtetërore, ndërsa theksoi se nuk do të ndalet betejë për reformën zgjedhore. Raporti përfundimtar i OSB ODIR-it i dha zë akuzave të opozitës për parregullsi në zgjedhjet parlamentare, duke nisur nga përdorimi i shtetit në favor të partisë që drejton vendin tek pretendimet e besueshme për blerje të votave.
Ojërt Bylyk Bashi, demokrati që ka drejtuar reformës gjedhore në emër të PD-s në vitet e fundit, shpjegon se gjetjet e Odir flasin për masakrën e standardeve elektorale. E për të argumentuar këtë, ai u referohet rekomandimeve që Odir ka bërë në 4 vitet e fundit. Në vitin 2017, problemi kryesor që ishte drejtë e votës, vazhdojnë në rikonfirmohet. Në vitin 2019, ishte presioni mbi administratën dhe abuzimin e burimit shtetërore. Tani kemi dhe cënimin e sekretit votës. Pra, të gjitha themelet për zgjedhje të lira dhe të ndershme janë të shpartalluara. Sipas Bylyk Bashit, raporti Odir konfirmon se zgjedhjet në Shqipëri nuk ishin as të lira e as të ndershme, duke ironizuar numrin 2 të socialistëve Taulant Balla. Kushdo që pretendon se ky është raporti më i mirë në 30 vjet, ose nuk ka kuptuar asgjë, ose është thjesht protagonisti i kësaj masakre zgjedhore. Por vëzhguesit e Odir kanë vlerësuar pozitivisht administrimin e zgjedhjeve dhe teknologjinë dhe Bylyk Bashi ka një sqarim për të gjithë skeptikët e marrëveshjes së 5 qershorit duke theksuar se opozita bëri maksimumin për të mbrojtur votën e shqiptarëve. Pra sa mund ta mbrojë ligji apo te teknologjia? Pra kuptit sot është zor të mbushur për shkak të identifikimit biometrik. Mekanizmi i komisioneve me dy palë mbrojti kutitë e votimit në mënyrë maksimale. Pra, tamtamet e Partisë Socialiste se gjithë gjëma do të ishte tek administrata me emërime politike nuk është e vërtetuar. Por duke lexuar Odir, Bylyk Bashi shpjegon se problemet e zgjedhjeve janë zhvendosur muaj para ditës së votimit. Sipas tij, me sistemin e patronazhistëve, me përdorimin e shtetit duke nisur nga legalizime tek dëmshpërblimet për tërmetin, e deri ditën e zgjedhjeve Partia Socialiste ka krijuar një sistem të kontrollit të votës. Nevoja është që ti vendosim një prit betoni të lartë kësaj dallgje kriminale që po shkatron zgjedhjet shqiptare. Kjo ndodh 6 muaj apo 7 muaj përpara ditës zgjedhjeve, na duhet që të jemi zgjidhje këtyre lloj problemeve. Përndryshe zgjedhjet shqiptarëve mund të jenë çfarëdo lloj gjëje, por vetëm të lira ndeshme nuk janë. Për të gjitha këto arsye, Ojërt Bylyk Bashi thekson se reforma e ardhshme zgjedhore duhet ketë vetëm një qëllim. Ne na duhet të shohim të gjitha ato aspektet që i garantojnë shqiptarëve zgjedhje lira ndeshme. Nëse zgjedhjet shihen vetëm si interes i partive politike, ky është gabim themelor. Reforma zgjedhore nuk do të jetë vetmja që pritet të nisë në shtator kur të mblidhet parlamenti i ri, pasi opozita është e interesuar për një ndarje të re territoriale para zgjedhjeve lokale, e kryetari demokratëve Lulzim Zimbasha ka folur edhe për nevojën e ndryshimeve kushtetuese. Dy ditë pas publikimit të raportit të Odir mbi zgjedhjet ka reaguar edhe ambasada amerikane. Përmes një deklarate për shtyp, ambasada u shpreh se e ka ndjekur me vëmendje dokumentin përfundimtar të misionit Odir mbi procesin elektoral. Ne kemi mbajtur shënim raportin përfundimtar të Odir mbi zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, i cili ndërtohet mbi bazën e raportit paraprak të 26 prillit. Nxisim të gjitha institucionet përkatëse që të shqyrtojnë raportin përfundimtar dhe rekomandimet e tij për të përmirësuar më tej zgjedhjet në Shqipëri, mbyllet deklarata e ambasadës amerikane në Tiranë. Partia Demokratike përshëndet raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e biznesit. Opozita vëren se dokumenti denoncon aferat e mëdha korruptive duke i bërë thirrje prokurorisë posaçme që të hetojë ministrat. Partia Demokratike ka shfrytzuar raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit mbi klimën e investimeve për të akuzuar qeverinë për korrupsion e favorizim të një grupi biznesmenësh të lidhur me to. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka deklaruar se raporti vënë në dukje se një investitor në Shqipëri përballet me korrupsionin, mungesën e sigurisë së pronës e me ligje abuzive që favorizojnë klientët e qeverisë. Ndaj sot është një ditë e mirë që SPAK filloi më në fund të bëjë punën me korrupsionin e nivelit lartë që e ka shndruar Shqipërinë në vendin më të korruptuar të Europës. Sipas Tabakut, problemet që konstaton Departamenti Amerikan i Shtetit i ka bërë publike edhe opozita më parë. Rritja e kontratave të partneritetit publik-privat që ka ulur mundësinë për konkurrencë, duke përfshirë këtu dhe investitorët e huaj. Analiza të dobta të kosto-përfitimeve nga këto kontrata, që shpesh janë kontrata dhe ligje preferenciale me klientë të caktuar të qeverisë. Rritja e informalitetit që është kthyer në rrezik edhe për bizneset vendase, por dhe ato të huaja. Sipas Partisë Demokratike, lufta ndaj korrupsionit duhet fillojë me luftën kundër monopoleve, kundër oligarkisë e klientelizmit.
Mjeku i njohur italian Giuseppe De Dono është gjetur i vdekur në banesën e tij. 54 vjeçari jetonte me gruan dhe dy fëmijët, ndërsa shkaku i vdekjes së papritur nuk dihet ende. Policia dyshon për vetvrasje, por kjo pistë nuk është konfirmuar ende zyrtarisht. Mjeku pneumolog Giuseppe De Dono u bë i njohur në gjithë botën pasi ishte i pari që filloi trajtimin e koronavirusit me transfuzionin e plazmës. Kura e ti për Covidin nuk u njoh kur zyrtarisht, me gjithë se rezultatet e eksperimentit të ti dukeshin të ishin pozitive. Për vdekjen e 54 vjeçarit ka reaguar edhe Matteo Salvini, i cili vlerësoi përpjekjet e mjekut për të shpëtuar qindra njerëz. Nuk ndalen protestat kundër pasaportës së vaksinës në Itali. Shumë njerëz dolën në rrugët e Romës duke bërë thirrje për shfuqizimin e kufizimeve. Në marshim morën pjesë edhe pronarët e bareve dhe të restoranteve. Ky është refreni që po dëgjohet çdo ditë në qytetet më të mëdha të Italisë. Fshinje që kurse qeveria vendosi hyrjen në fuqi të pasaportës shëndetësore nga data 6 gusht. Mira protestues kanë pushtuar sheshet kryesore duke kundërshtuar me vendosmëri kushtet e reja, si dhe vaksinimin e detyruar. Në disa raste nuk janë përjashtuar përplasjet me autoritetet, si dhe skenat kaotike. Demonstruesit nuk i kanë kursyer kritikat edhe për mediat e gazetarët, që sipas tyre janë treguar të njanshëm dhe imponues. Shumë pronar biznese që janë bashkuar protestave kundër vendimit të ri, duke argumentuar se nuk duan të detyrojnë klientët e tyre të përdorin pasaportën. Detyrimi për funksionimin e dokumentit digital është justifikuar si një kusht thelbësor drejt rihapjes, por jo të gjitha forcat politike ndajnë të njëjtin mendim. Nga radhët e opozitës, ajo shihet si një formë diskriminimi. Disa nga artistët më të njohur shqiptar u bën dje në mbrëmje pjesë e koncertit Të gjitha rrugët të çojnë në Tiranë. Për më se 2 orë ata përcollën te publiku këngët më të bukura popullore dhe qytetare. Koncerti Të gjitha rrugët të çojnë në Tiranë bëri bashk artistët më në zë të momentit për të interpretuar këngët qytetare nga veriu në jug. Nën petkun e këngëve popullore, Amfiteatri i Tiranës u kthye në një skenë të jashtëzakonshme, ku këngëtarët së bashku me publikun kënduan dhe kërcyen për rreth 2 orë. Dhe pse, duke qenë se në Vision Plus ishte edhe emisioni Këngëmoj, unë pata mundësinë që të isha pjesë e këtij spektakli dhe në një farë mënyrë kam qenë afër publikut me muzikën. Sot kemi fatin që sërish kemi bendin e Këngëmoj, të këndojmë live për publikun edhe një pjesë e madhe e repertorit do të jenë muzika qytetare, popullore qytetare që njerëzit të kënaqen, ta shijojnë, të kërcejnë bashkë me ne, kështu që besoj që do të jetë një natë shumë e bukur. Unë do të këndoj një potpuri tropojane, sepse për ta thyer dhe pak për t'i thyer pak trevat, me që ka shumë këngëtar që do të këndojnë këngë të jugut. Për artistët, të tilla evente, sidomos pas periudhës së pandemisë, janë mjaft të rëndësishme. Sigurisht që e përjetoj me shumë kënaqësi, me emocion. Ajo që dua të them është që më ka zënë malli shumë për ty, publik i dashur. Do të këndoj këngën Arroja Arroje, ka kohë që se kam kënduar live, edhe një këngë tjetër që këndova së fundmi. Këto kote fundit ka filluar të gjallërohet diçka, jemi pak më ndryshe nga ato kohët më përpara të pandemisë, që më thon drejtën, por ne dhe ishi diçka shumë e keqe, shumë ndjeheshim edhe ne shpirtërisht shumë keqe. Për sa unë kemi përgatitur dy këngë të Trevës së Çamërisë, Mall për Çamërinë dhe pastaj Rakesh Krak në Argali. Domethënë i kemi qendruar besnik Trevëson. Këngëtarja dhe producenti i këtij festivali, Rovena Dilo, shprehet se ky koncert tashmë po kthehet në një traditë në qytetin e Tiranës. Ne jemi ata që po mundohemi ta promovojmë dhe ta kthejmë në një lloj masti për stinën e verës, ta kthejmë në një lloj masti për Tiranën dhe për amfiteatrin e Edicionit. Sepse kemi parë që nga vitin në vit përqafohet më tepër, frekuentohet më tepër dhe ka më tepër kuriozitet edhe dëshirë për ta frekuentuar. Por publiku entuziast shijoi çdo moment të koncertit, ndërsa ata që nuk patën mundësi ta ndiqnin live do të mund ta ndjekin në ekranin e Vision Plus. Këtu kemi përfunduar me lajmet. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.